Të gjithë ju që vini nga rajoni, gjendem këtu së bashku me Komisionerin Varhelyi, Komisionerin ton, i cili na ka shoqëruar gjatë gjithë rrugtimit dhe ka qenë kyç në këtë ndryshim mjaft të rëndësishëm të paradigmës. Për herë të parë, të gjithë ne në Ballkanin Perëndimor bijem dakord se Bashkimi Evropian nuk po bën vetëm punën e zakonshme, por po shkon një hap më tej për t'u afruar me ne, për të na mbështetur në rritjen ton ekonomike dhe integrimin ton me një plan të ri të rritjes, i cili faktikisht është një nismë e konceptuar jashtë kornize. Ky është rezultati i dialogut. Ky është rezultat i nxitjes nga ana jon për t'u dëgjuar, për t'u kuptuar sa u takon vështirësive tona, argumenteve tona dhe ideve tona. Fal këtij shkëmbimi të ndërsjell pikpamjesh, kemi arritur këtë objektiv shumë të rëndësishëm për të futur në procesin tradicional të integrimit diçka të re. Diçka të re që është mjaft konkrete dhe që mund të na çojë në një nivel tjetër shumë më shpejt. Plani i rirritjes është një platformë kyçe për të përshpejtuar hyrjen tonë në Bashkimin Evropian. Është një instrument që do ta bëjë këtë proces të prekshëm për njerëzit. Solla shembullin e kostos së transaksioneve financiare. Ne në Shqipëri, por edhe në gjitha vendet e rajonit, kemi shumë njerëz që jetojnë jashtë. Duke punuar jashtë, ata vazhdojnë të ndihmojnë të afërmit e tyre, prindrit e tyre, familjet e tyre në atë dhe. Për çdo para që ata dërgojnë, kostoja e transaksionit është 6 herë më e lartë krahasuar me koston e transaksioneve në para midis shteteve anëtare të BE-s. Plani i rirritjes do të na lejojë ta çojmë këtë kosto në të njëjtin nivel me atë të shteteve anëtare, çka nënkupton se do të kursejmë vetëm me këtë gjysmë miliardi euro. Do të kursehen nga xhepat e qytetarëve tanë dhe do të kursehen nga kostot e bizneseve tona. Dhe kjo është vetëm një prej këtyre gjërave, ka shumë të tjera, të cilat janë pjesë e këtij plani të rritjes, i cili na jep mundësinë
të kemi kushte dhe procese që janë krejt të njëjta me ato të shteteve anëtare. Këto gjëra zakonisht kanë ndodhur kur një vend bëhej anëtar. Tani më, ato po ndodhin përpara se sa ne të bëhemi anëtar. Ana tjetër e planit të ri të rritjes është financimi. Më shumë financim për projekte dhe për buxhetet tona. Kështu që jam shumë i kënaqur që arritëm në këtë pikë. Nuk ka qenë e lehtë, por është vërtet mjaft shpërblyese. Nga ana tjetër, përpara se sa t'i jap fjalën komisionerit për të shtjelluar më tej, dua t'ju them se të gjitha ato përpjekje që ne kemi bërë përgjatë 10 vjetëve për të ecur drejt integrimit rajonal, përmes planit të ri të rritjes, tani më duhet të ndodhin pa pora apo por, pa arsye politike për të mos bërë marrëveshje kështu me radhë. Dua të përfitoj nga ky rast për t'ju thënë të gjithëve se kur flisnim herë pas here sa e rëndësishme ishte të ecej më shpejt përmes rrugtimit rajonal e për të arritur më pranë njëri tjetrit me marrëveshjet ndërkufitare për lëvizjen e kapitalit, të shërbimeve të mallrave të njerëzve. Tani më është e qartë që po të kishim bërë më shumë përpara, do të kishim qenë edhe më pranë tani. Pra, integrimi evropian shkon përmes integrimit rajonal. Kjo nuk ka pak diskutim, nuk është diçka e debatueshme. Dhe plani i ri i rritjes e bulosin gjë të tillë. Kështu që gjitha gjepurat që kemi dëgjuar për Ballkanin e hapur, për këtë apo atë tjetrën, janë tashmë qartësisht të ekspozuara si gjepura. Sepse kjo është rruga. Tashmë me planin e ri të rritjes, dhe sot patëm edhe një deklaratë të përbashkët që çdo vend, të 6 vendet, ka rënë dakord se kjo është diçka që duhet ta bëjmë. Dhe nuk ka rëndësi se çfarë problemesh politike kemi me njëri tjetrin, nuk kanë rëndësi. Ne duhet ta bëjmë këtë gjë. Dhe Bashkimi Evropian është i gatshëm të na mbështesë. Por gjithë secili duhet ta harroj se mund të marrë më shumë nga treku i përbashkët evropian, në qoftë se nuk kontribuon plotësisht 100% në tregun rajonal. Pra, e gjitha lidhet me sjelljen e çdo fqinji me fqinjin tjetër. Ja pse çështjet politike duhet të diskutohen mbi baza dypalëshe, duhet të zgjidhen mbi baza dypalëshe, por nuk janë një arsye dhe nuk do të pranohen si e tillë arsye nga Bashkimi Evropian për të mos realizuar gjithçka që ka të bëjë me lëvizjen e lirë të njerëzve, të mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve. Komisioner, fjala është për ju. Faleminderit shumë, Kryeministër. Ndoshta e mbani mend dhe në fakt ka ndodhur në nëntor që u bë ky propozim. Por unë mund të ndaj dhe një sekret me ju, që vetë idea e të gjithë planit të rritjes ka qenë kryesisht i konceptuar pikërisht këtu, në Tiranë. Në diskutimet e mëparshme që ne kemi pasur me Kryeministrin, por edhe me udhëheqësit e tjerë të rajonit. Pra, nuk është vetëm ide kjo e Komisionit Evropian, apo e Bashkimit Evropian, apo e Këshillit Evropian, që ka vendosur që kjo gjë të krijohet e të realizohet, por ka qenë edhe ideja e të gjithë rajonet.
Prandaj mendoj që ju shihni sot, dhe meqense është dita e fundit e muajit shkurt, ne tashmë po flasim dhe po themi se çfarë do të zbatojmë nga ky plan për këtë vit. Parlamenti Evropian dhe Këshilli i BE-s po punon për legjislacionin e duhur, që të miratohet legjislacioni i duhur, por kjo punë po vijon dhe ne vijojmë edhe diskutimet se çfarë do duhet bëhet. Prandaj dita e sotme ka qenë edhe një inkurajim i madh për të gjithë ne për të ecur përpara në mënyrë të përshpejtuar. Kryeministri, për shembull, përmendi SEPA-n ose zonën e përbashkët të pagesave në euro, nga e cila do të përfitojnë si bizneset ashtu edhe qytetarët. Unë dëshiroja të përmendja kursitë e gjelbra, që një gjë të cilën ne e krijuam gjatë periudhës së Covidit. Ndërkohë është një gjë që ka shpëtuar njerëz, biznese. Dhe kjo vetëm vitin e shkuar dhe nuk funksionon plotësisht gjithandej. Dhe kemi pas 20 vite kohë pritjeje për kamionet. Kjo tashmë është hequr. Nuk ekziston më. Dhe mund të arrijmë edhe më shumë. E të kursejmë edhe më shumë kohë. Pra, këto janë ato element, këto janë ato gjëra të cilat njerëzit duhet t'i ndjejnë, t'i prekin, t'i shohin, të jenë pjesë e tyre. Këto janë ato risit e këtij plani. Sepse sigurisht që Europa është shumë burokratike, gjithmonë bëhet fjalë për plane, instrumente, masa, por mendoj që këtë herë ne kemi mundësinë që të tregojmë edhe se cilat janë përfitimet e drejtë për drejta ekonomike të një vendi që kur bëhet shtet antar dhe cilat janë edhe të mirat që sjell në shoqëri antarësimi në BE, sepse këto ne tashmë kemi mundësi t'i ndajmë me rajonin përpara se ju të bëheni pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që një element tjetër shumë i rëndësishëm është elementi që do të thotë që rajoni juaj mund të bëhet gati për antarësim në BE edhe më shpejt. Kjo do të thotë që ne nuk është se po negociojmë me terma abstrakte, që si dhe kur pas antarësimit do të fillojnë të aplikohen rregullat dhe standardet e Bashkimit Evropian nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Jo. Këto vende po fillojnë të aplikojnë këto rregulla që sot, në mënyrën që ne, kur të arrijmë tek antarësimi, kjo gjë të jetë kryer tashmë dhe nuk do të flasim fare për këtë gjë, sepse do të jetë realitet në atë moment. Elementi i tretë që dëshiroj të theksoj sot është që sigurisht që ne e kuptojmë që pjesëmarrja në tregun e përbashkët ka të bëjë edhe me konkurrencën. Dhe konkurenca në tregun e përbashkët të BE-s është e fortë. Pra, konkurrueshmëria e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian krahasuar me ato të Ballkanit Perëndimor është shumë e madhe dhe do të ishte pa drejtë që ne të kërkonim partnerëve tanë të Ballkanit Perëndimor që të merrnin pjesë në tregun e përbashkët, ku ata kanë më pak mundësi për të konkurruar në krahasim me kompanitë tona, të cilat kanë avantazhin e tyre dhe për këtë arsye ne po japim fonde shtesë si pjesë e këtij plani për të ndihmuar të gjitha reformat të cilat janë të nevojshme, të domosdoshme që këto reforma pra të kryhen, sepse shumica e këtyre reformave kanë koston e tyre financiare, kosto financiare për bizneset, kosto financiare për qeverinë, kosto financiare për shoqërinë. Por ne jemi të gatshëm që ta lehtësojmë këtë punë dhe ta zbusim këtë kosto dhe për këtë arsye udhëheqësit e Këshillit Evropian kanë vendosur pa as edhe një ndryshim propozimit që i kemi bërë ne në rishikimin e këtij dokumenti dhe kjo është e vetmja pjesë e këtij dokumenti që u miratua pa kurrë farë dyshimi dhe ndryshimi, që ne jemi të mendimit që 6 miliardë euro do duhet që të ndihmojnë rajonin që me anën e kësaj mbështetje financiare, pra ju do të shikoni pikrisht që këto janë sasia e fondeve që u jepen shteteve anëtare sipas fondeve strukturore dhe deri në vitin 2027 rajoni do të gëzojë të njëjtin nivel intensiteti ndihmë. Kjo do të thotë gjithashtu që
Edhe mund të thuhet madje që do të jetë shumë e vështirë, ose pas vitit 2027 do të ishte e vështirë që vendet e rajonit thoshin që ne si jemi gati për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. E në fund të fjalës time, më lejoni që fal diçka që tha Kryeministri, një element që sërish ne e kemi marrë këtu nga rajoni, nga nisma Ballkani i hapur, por edhe nga procesi i Berlinit, dhe ky element ka të bëjë me tregun e përbashkët rajonal. Ne kemi filluar punën me planin e investimeve ekonomike, por mendoj që tashmë kemi kaluar në një nivel më lartë. Kjo do të thotë që në rast se mund ta them me fjalë të thjeshta, në rast se ju dëshironi të trajtoheni si një shtet antar i Bashkimit Evropian, atëherë ju duhet të trajtoni dhe partnerët e Ballkanit Perëndimor si antar të BE-s. Kështu që po të marrim shembullin e SEP-s, pra, është gjë e mirë që Shqipëria do ta vërë në zbatim të gjithë legjislacionin e duhur të SEP-s shumë shpejt, por në rast se një shtet tjetër i Ballkanit Perëndimor që po punon për këtë gjë dhe do ta vërë në zbatim këtë skemë në të njëjtën kohë, atëherë Shqipëria do të aplikojë të njëjtat rregulla edhe me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilët aplikojnë rregullat e SEP-s. Kjo do të thotë që për bizneset do të jetë më lirë për sa i përket për të futur produkte në Shqipëri apo për të bërë biznes me Shqipërinë, por edhe në rast se po bëni biznes me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, kostot tuaja të biznesit do të ulen në mënyrë të konsiderueshme. Edhe ky është një përfitim i drejt për drejt që i vjen rajonit, por ama funksionon dhe funksionon vetëm nëse, siç e tha Kryeministri, nëse rajoni e bën këtë gjë ndër vetes, pra vendet e rajonit ta bëjnë të njëjtën gjë dhe përndryshe nuk do të jepet dot i njëjti trajtim. Pra mendoj që ajo që keni parë sot do të ndryshojë në formë dramatike realitetin në vendet tuaja. Sipas llogaritjeve tona modeste, ky plan, së bashku me planin e investimeve ekonomike dhe duhen ngërshetuar të dyja, sepse njëri është ndërtuar në bazë të tjetrit, rajoni do duhet të dyfishojë ekonominë, të rrisë dyfish ekonominë e vet gjatë 10 viteve të ardhshme. Faleminderit. Pyetja. Shkëlqyesi ka disa pyetje për ju nga gazetarët. Pyetja e parë është David Stone nga AFP. Faleminderit Kryeministër Rama, faleminderit Komisioner. Me këtë plan të ri të rritjes, çfarë parashikoni se do të jetë pengesa më e madhe që do t'ju duhet të kaloni dhe si planifikoni që të përballeni me të në të ardhmen e afërt? Faleminderit për pyetjen. Është pyetje e mirë. Pengesa e vetme më e madhe së cilës mund t'i trembemi është mendësia midis vendeve të rajonit. Sepse siç e thash më parë, ky plan i rritjes, sa i takon asaj çfarë duhet të bëjmë në planin rajonal, është saktësisht ajo për cilën kemi rënë dakord në Parin 10 vjet më parë, kur nisëm procesin e Berlinit. Është saktësisht ajo çfarë jemi përpjekur të çojmë përpara me Ballkanin e hapur dhe arsyeja pse për 10 vjet nuk arritëm të përparonim aq sa do donim ishte mendësia dhe ndërhyrja e çështjeve politike dhe retorikës së politikave të brendshme kundër interesave tona. Pra, pengimi i qarkullimit të kamionëve është krejt kundër frymës së procesit Berlinit. Dhe është krejt kundër frymës, por jo vetëm frymës, por edhe shkronjës së planit të ri të rritjes.
Dërim tani, shohim që ka vullnet të mirë. Deklarata e përbashkët është miratuar nga të 6 vendet. 6-shja ka rënë dakord të përqendrohet fort te puna së bashku, ndaj le të shohim. Nëse do të jemi në gjendje të bëjmë gjërat së bashku, do të ecim shumë shpejt. Në qoftë se nuk do të jemi në gjendje të bëjmë gjërat të gjithë së bashku, do të dështojmë të gjithë, sepse është çdo gjë e ndërlidhur. Dëgjuat atë çfarë tha komisioneri. Nuk mund të pretendosh që të kesh një kosto transaksioni me Vendet e Bashkimit Evropian dhe pastaj koston tjetër të transaksionit e lë fqinjet. Nuk funksionon, do të thonë jo. Do të thonë jo, nuk mundesh. Pra, të përfitosh nga ajo çfarë ky plan sjell nga ana e BE-s, na duhet që të japim rezultate nga aspekti rajonal. E dyta, është puna e brendshme. Plani i rritjes nuk është i shkëputur nga reformat në vende, duke nisur nga bilanci këtyre vendeve në një farë mënyre, pra plani i rritjes është një bashkëpunëtar i procesit tonë të rezultateve në reforma. Si Shqipëri, na duhet të ecim përpara me një val të re reformash që praktikisht e kemi nisur mbështetur në procesin e analizës së legjislacionit, e mbështetur në shumë fakte të tjera që janë të qarta. Pyetja tjetër nga Lazar Semini, Associated Press. Mr. Commissioner, Komisioner, a mund të përmendni disa tema konkrete që u diskutuan sot dhe cilat ishin rezultatet e këtyre diskutimeve? Ju përmendët gjithashtu edhe financime shtesë, a mund të na tregoni sa do të jetë kjo shifër? Dhe ndoshta një pyetje për Kryeministrin që cili do të jetë hapi i radhës? Ku do të organizohet samiti i radhës? Dhe në këtë aspekt, i ka përgatitur Shqipëria idet për projektet e tjera të mëdha dhe kanë lidhje këto me planin e ri të rritjes? Pra mund të presin shqiptarët diçka si rezultat si vjet? Dhe sinqerisht në fakt dhe ta them haptazi më shumë para si vjet? Mendoj që sot ne patëm marrëveshje për 4 fusha ku duhet ketë rezultate si vjet. E para ka të bëjë me sepën, që do të thotë një rishikim tërësor i të gjitha aspekteve rregullatore në vendet tona. Shikojmë tashmë që në fakt vendet po përgatiten për këtë gjë dhe që të jemi sinqert, nuk duhet jetë shumë e vështirë për shembull, sepse sistemi bankar kryesisht ka në vetvete banka europiane, që do të thotë që ato duhet të aplikojnë të njëjtat rregulla që aplikojnë në vendet e tyre të origjinës. Por sfida është sa shpejt do të mund të arrijmë ne që këto rregulla të bëhen konkrete në terren, pra sa shpejt do të mund të aplikohen ato. Por mendoj që ka pasur dakordsi të gjerë që kjo gjë do të arrihet si vjet. Dhe besoj që do të arrihet si vjet. E dyta ka pasur të bëjë me kursitë e gjelbra. Me kursitë e gjelbra e kemi fjalën që të heqim të gjitha kohët e pritjes në pikat kufitare, që do të thotë që do të rregullohen procedurat doganore në mënyrë që të përshpejtohen kalimet në kufi në të gjithë rajonin. Ne tashmë kemi disa pikat kalimit kufitar që funksionojnë në formë të dyfisht për shtetet e ndryshme, por duhet ta zgjerojmë këtë në të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, pra ta shtrim në të gjitha vendet, në të gjitha pikat e kalimit kufitar. Kjo është sërish një gjë që duhet përfundojë deri në fund të këtij viti dhe në këtë formë, në mënyrë të konsiderueshme, do të ulë kostot e biznesit për bizneset e ndryshme në vendet e rajonit.
E treta fush ka të bëjë me punën kërkimore shkencore, që do të thotë që të sjellim brezin tjetër të industrive të ndryshme në rajon, që do të thotë që inovacioni, hulumtimi, kërkimi shkencor, industritë e ndryshme do të kenë nevojë për një të themi në fakt për ato që do të quhej një qendër ku të jenë këto industri, një bërtham ku këto industri të mund të mbështeten. Dhe kjo të krijohet tu në Ballkanin Perëndimor. Po flasim për aspektet farmaceutike ose sektorin farmaceutik digital, aty ku njohuritë për teknologjinë aplikohen çdo ditë. E fundit, dhe ndoshta nuk është se nuk e di si duhet shkurtimin, unë vetë e quaj rrjetin falas të internetit në hapësirat publike në të gjithë Ballkanin Perëndimor, pra që të gjithë të kenë mundësi që të hynë në internet dhe ne këtë mund ta shikojmë edhe si pjesë të planit të investimeve ekonomike, i kemi fondet për këtë gjë, dhe tashmë duhet i pajisim bashkisht me të gjitha mjetet e duhura që kjo gjë të bëhet realitet si vjet. Pra këto janë ato 4 fusha prioritare për si vjet, ndërsa gjëja tjetër që u diskutua gjërësisht është çfarë do të bëjmë vitin e ardhshëm. Tashmë ne po presim që vetë rajonit na sjell ide, çfarë duan vendet e rajonit që të ndodh vitin e ardhshëm, ku janë pengesat për ekonomitë, për qytetarët, pra çfarë gjërash mund të arrijmë vitin e ardhshëm në atë 12 mujor, që të arrijmë të tregojmë pra ndryshime të prekshme për qytetarët. Dhe kjo, sa u përket financimeve, është përveç 30 miliardë eurove, për ndryshe kemi dhe 6 miliardë euro, 2 miliardë euro në grante dhe pjesa tjetër me hua. Pra siç e tha Kryeministri, këto financime shtesë do të përcaktohen dhe do të jenë për të gjitha përpjekjet që duhen për reformat për të sjellë vendet tuaja për në antarësim në BE. E kuptoj pyetjen për parat, por mendoj që e përmenda tashmë se sa e madhe është kjo mundësi që kemi këtu, kur vjen fjalat e parat, kur thash se vetëm duke ulur koston e transaksioneve financiare, apo për ta thënë shumë thjesht, shqiptarët jashtë që dërgojnë para në shtëpi dhe që paguajnë 6 herë më shumë, 6 herë më shumë, se sa paguajnë europianët kur dërgojnë para nga njëra pikë në tjetrën brenda Bashkimit Evropian, shkon në një vlerë kursimi prej gjysmë miliardi për rajonin. Gjysmë miliardi. Vlera e transaksioneve aktualisht që kryhet nga qytetarët tanë përmes bankave, sa u përket dërgesave është e ullët. Shumica e kësaj vlere vjen me para në dorë. Një prej arsyeve, arsyeja kryesore, është kostoja, sepse dërgon para në shtëpi përmes bankës dhe paguan koston e transaksionit që është 6 herë më e lartë se ajo që paguan Fqinjësinë, ytë austriak që çon para në Suedi. Janë 24 milion. Është cifër e ullët sa i takon numrit të transaksioneve, por është vlerë jashtëzakonshme. Këto 24 milion euro do të kursehen dhe do të mbeten në xhepat e qytetarëve e familjeve të zakonshme shqiptare. Janë shumë para, apo jo? Me që po flasim për parat. Sot, edhe për shkak të pengesës për një kohë të gjatë të Ballkanit të hapur, pengesës për një kohë të gjatë procesit Berlinit, pengesës për një kohë të gjatë të CEFTA-s, vazhdojmë të kemi një rajon ku koha e pritjes së kamionëve është 26 milion orë.
Ndërsa në Bashkimin Evropian nuk ka pritje. Në qoftë se do të shkonit te pika doganore e Qafthanës, do të shihni aty një kanal mbi të cilin thuhet se keni arritur në korsin e gjelbër, që e kemi bërë në kuadër të Ballkanit të hapur. Por çfarë presuppozohet të bëjmë sot dhe më tej në kuadër të planit të rritjes? Korsit e gjelbra. Por korsit të gjelbra midis të gjithëve ne dhe korsit të gjelbra midis nesh dhe Bashkimit Evropian. Pra, korsi të gjelbra midis nesh dhe Italisë, korsit të gjelbra midis nesh dhe Greqisë dhe anasjellta, korsit të gjelbra midis Malit të Zi dhe Kroacisë, korsit të gjelbra midis Serbisë dhe Hungarisë e kështu me radhë. Vetëm duke shkurtuar me 3 orë për kamion kohën e pritjes, ne mund të rrisim PBB-n ton me 3%. Janë shumë para. Dhe janë para që vinë vetëm duke shkurtuar procedura burokratike të kota. Më shumë se sa kaq, pra më përtej, sa u takon projekteve, mund t'ju them se pak ditë më parë, zëvendës Kryeministria e Shqipërisë nënshkroi marrëveshjen me Bergin për një hekurudhë të re, Varhelyi i Hotit. Po, përgatitemi të nënshkruajmë të tjera marrëveshje dhe kemi tashmë fonde në dispozicion për këtë lloj projektesh të cilat po lëvrohen. Kështu që flasim për qindra miliona dhe është fal asaj çfarë tha Komisioneri, planit të rritjes që përmes instrumentit financimit Ballkanit Perëndimor na jep mundësinë të aplikojmë dhe të marrim fonde. Dhe kjo për energjinë, për infrastrukturën, për fushën digjitale e kështu me radhë. Mendoj që kemi një mundësi të madhe përpara nesh. Na takon ne të përfitojmë prej saj apo ta humbasim. Por do të ishte një gabim i jashtëzakonshëm historik që ta humbisnin. Ashtu siç është një turp i madh, është turp që ne nuk ja dolëm. Për 10 vjet, të gjithë ne, të 6 ne, të punojmë në këtë drejtim. Sot do të kishim qenë në një pozitë shumë më të mirë dhe ta djem do të na duhet na jepnin shumë më tepër, por kur shohin që kanë të bëjnë me një grup vendesh që duan të jenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe pengojnë lëvizjen e lirë brenda njëri tjetrit, thonë jo. Së pari bëjeni me njëri tjetrin për na treguar që ne nuk po afrohemi me ata që shkaktojnë shqetësime bela, por që po afrohemi me vende e kombe që ndajnë të njëjtën mendësi. Pyetja e fundit nga A2 CNN, Fiorella Beleshi. Komisioneri. My Albanian is quite weak. Shqipa nuk e flas fort mirë, kështu që më lejoni që të vë kufjat. Por më përmirësohet shqipja ju, po. Sa herë ju që vizitoni Tiranën, jo vetëm ju, por dhe drejtuesit e tjerë të institucioneve të Bashkimit Evropian? Të ju lise? Flisni pozitivisht për Shqipërinë, e konsideroni një partner të besueshëm, një vend që luaj një rol të rëndësishëm për sigurinë në rajon, një vend që është gati për të bërë hapin e radhës, por vendimet në Bruksel nuk përputhen me këto deklarata. Siç ndodhi në dhjetor, ku me kërkesën e një vendi antar të Bashkimit Evropian, Shqipëria u hosh nga diskutimi në mbledhjen e Këshillit të Bashkimit Evropian. Pyetja është, a do ta lejojë Bashkimi Evropian Greqinë që t'i bëhet pengesë për integrimin e Shqipërisë dhe kur pritet të kemi një vendim për Shqipërinë për hapin e radhës? Kujtojmë që vetë BE-ja është në prag zgjedhjeve. Ndërkohë për ju, zoti kryeministër, me që pyetjet për planin e rritjes përsa i përket reformave dhe përsa i përket projekteve u zaruan, unë kam një pyetje përsa i përket, me lejoni që të drejtohem për një zgjatim të Samitit të ditës së dieshme, mjaft të rëndësishëm, ku kishte një propozim nga ana e presidentit të Ukrainës për bashkëprodhimin e armëve.
A ka kapacitete Shqipëria për të prodhuar armë dhe si mund t'i vi në ndihmë vendi ynë Ukrainës? Faleminderit. Pra ju dëshironi që unë të flas për Shqipërinë në mënyrë negative? Okej, atëherë, se këtë nuk do ta bëj dot, refuzoj ta bëj këtë gjë. Unë mendoj që hapat tuaj, veprat tuaja e kanë treguar se çfarë keni arritur. Pra, mos harroni ku ishim në tetor të vitit 2019 dhe shihni ku jemi tani. Pra, unë nuk mendoj se ka në Bruksel njerëz që nuk bien dakord për këtë arritje të Shqipërisë. Gjithashtu, ne jemi të dakordsuar në Bruksel për faktin që Shqipëria është gati për të hapur negociatat për grup kapitullin e parë dhe Bashkimi Evropian do duhet që të ketë mundësinë ta marrë këtë vendim. Dhe në fakt sado teknik që është si proces dhe që është thjesht hapi i radhës, unë se kuptoj dot sepse nuk e marrim dot ne këtë vendim, edhe pse kuptoj tërësisht rëndësinë e marrëdhënieve të Fqinjësisë së mirë, pra marrëdhënieve të mira me Fqinjët, por nuk mund të ndërtohen marrëdhënie të tilla dhe të mira me Fqinjën në rast se ti e bllokon tjetrin për të ecur përpara. Por gjithsesi ne po përpiqemi të ndihmojmë dhe shpresoj shumë që në muajin e vijim do të kemi atë takimin ose konferencën tjetër ndërqeveritare në mënyrë që të kalojmë te negociatat e vërteta, sepse ne dëshirojmë të hapim negociatat për grup kapitullin e parë, që janë të drejtat themelore, sundimi i ligjit dhe ndoshta aty mund të diskutojmë këto të drejta themelore në mënyrë më të gjerë pasi të janë hapur vetë negociatat. Faleminderit. Dua vetëm të shtoj diçka asaj që tha Komisioneri, që ka të bëjë me thelbin, jo me procedurën. Ne vazhdojmë të punojmë çdo ditë me Komisionin. Si të ishim duke negociuar gjithçka që duhej negociuar zyrtarisht në këtë fazë, që sipas pikpamjes sonë është shumë e rëndësishme sepse nën kupton që po bëjmë punën këtu. Pra Komisioneri po na ndihmon të kuptojmë se për çfarë duhet të jemi gati dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë. Kemi nisur tashmë dhe jemi shumë të kënaqur me rezultatet e modelit të inteligjencës artificiale që kemi krijuar për transferimin e korpusit ligjor të Bashkimit Evropian të akive në një sesionin shqiptar, përkthimi është absolutisht shumë bindës. Kjo ndërkohë do të na bëjë të fitojmë shumë kohë dhe kur procesi të hyjë zyrtarisht në fazën tjetër, do të jemi shumë më të përparuar. Shikoni, në planin e ri të rritjes ka tregues shumë të qartë për atë çka vendet duhet të bëjnë së brendshmi. Më së shumti është shteti i së drejtës. Së brendshmi. Ne kemi ecur përpara më shumë se çdo vend tjetër sa i takon shtetit të së drejtës, sa u takon reformave. Kemi bërë me sistemin e drejtësisë atë çfarë vendet e tjera padyshim duhet bëjnë. Dhe kjo na dha shumë avantazh kur erdhi puna për të marrë vendimin. Sepse mos harroni, ne ishim të bllokuar dhe Komisioni ka luftuar shumë me shtetet anëtare për të nisur negociatat përpara se sa i nisëm aktualisht. Pse u bllokuan për shkak të dinamikave të brendshme. Por a humbëm kohë? Jo, nuk humbëm. Sepse ashtu siç tregon procesi i kontrollit e analizës licitacionit, tregojnë faktet, ne kemi punuar ndërkohë, Komisioneri na ka ndihmuar, na ka mbështetur dhe kemi punuar. Nuk është se tashmë jemi në momentin përfundimtar ku çdo vend duhet të bjerë dakord dhe ne do të bëhemi antar. Antarësimi do të vi, shpresoj, uroj pas 5 apo pak më shumë viteve, apo në mos
më gjatë se kaq, dhe pastaj mund të shqetësohemi se dikush po na bllokon edhe pse të mërzitemi sepse nuk ulemi dot rreth kryesës. Po jo tani, tani duam të bëjmë punën, duam të jemi gati si një shtet antar i BE-s në mënyrën se si funksionojmë në 2030. Ky është objektivi ynë. Pastaj, nëse një vend a një tjetër na do apo jo, ky është problem tjetër. Për ne është e rëndësishme që BE-ja të funksionojë këtu, që vendi të jetë si një shtet i BE-s në sundimin e ligjit me institucionet e gjithçka tjetër. Ndërsa sa i takon pyetjes për ditën e djeshme. Patëm një summit shumë të mirë, por edhe zhvilluam diskutime mjaft të mira në nivele dypalshe me presidentin Zelenski dhe të tjerët. Ai summit tregoi diçka që është thelbësisht e rëndësishme, që të gjithë ishin këtu. Rajoni ishte larg duarve të Rusisë dhe ishte këtu si rajon që kërkon të jetë pjesë e BE-s. E gjithçkaje pra. Apo më shumë se gjithçka tjetër. Sa i takon industrisë ushtarake dhe prodhimit të armëve, ne si Serbia, Bosnia apo Kroacia nuk kemi një prodhim, një industri prodhuese të mjeteve ushtarake. Duam ta kemi sfari për veten tonë dhe kemi punuar dhe po punojmë që të gjejmë marrëveshjen e duhur, të gjejmë partnerët e duhur, të ringjallim infrastrukturën tonë të vjetër dhe për të bërë më shumë investime për ne. Së dyti, propozimi nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Presidenti Zelenski na foli për mundësinë e bashkëpunimit, që do të thotë investimi, prodhimi dhe bashkëpunimi. Dhe sigurisht, të gjithë thanë po, të gjithë thanë po, jo vetëm Shqipëria. Të gjithë. Kështu që ky është një proces. Ne e dim shumë mirë që duhet investojmë më shumë në mbrojtje, si çdo kusht tjetër, dhe do ta bëjmë këtë. Gjithçka që mund ta bëjmë në këtë drejtim do ta bëjmë. Dhe sigurisht, ka vetëm një kusht që ta bëjmë këtë me aleatët tanë dhe jo me të tjerët. Kaq është. Pjesa tjetër është thjesht diçka e natyrshme. Faleminderit shumë konferenca për fundon.